lupa. Një performancë nga Rigelca për Delën dhe Vit. Si ke ti ke kapja? Sej po. Ti mendon që mund të lë lojën vetëm? Prisha këngën? Jo, nuk pash nga ike, prandaj. Do më thonë të përkushtova fare dhe më ndje. Ti kështu? Ti ke dalë 3 herë të dera për para po vi. Ja, të polevis të dera. Pa, pa. Bënë të zhurë. Pa, pa. Pasta e o flotë. Hajde këto të jatë. Mirë, e gjithë po linë, të pak të meremi me ty. Quqi, o quqi, o quqi. Kështë e bukur? Frynjere, ftof. Keftat? O, sot gjithë. Shko me e gjupin. O quqa, ku jeti? Qishtë të lezeqë më janë gërë janë ndeqit? Elulelu, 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 më të sëmë. Me do për ta, fërë të të bëjmë. Jo, më do sot. Të të lindë pas taj. Si? Si djetë linda jo më unë me ketë, nuk e prapua. S'kam plan me lindas. Më bëse do lindi më vo, ga ora 12:00. Sra leje pa gjumë. Pse këshu serios di flor, na folin në i fjallë. Që të temë, du të kam konkurente direkte, që të të Po mirë flasim për diçka tjetër. Po mirë, hajde flas. E, kështu. Lërë fare. Flasim për skuadrën për shumë, që si ndihesh rahat fare. Jo, jam Për shumë skuadrën blu. okay. Jam shumë okay. Jo, okay me skuadrën? Po. Ti janë afruar të shenjë? Ma bash, a bash. Kusht ka dhe më shumë afrimitet? Albanu. Po, për Elsa. Kampajnë të dens të Albanës, pas asaj Elsa, kush tjetër? Ka kam, Dionisi ka qenë gjithmonë. Në skuadra apo edhe një kohë gjithmonë, po, të afërt. Qiljet është shumë e mirë. Elsa? Elsa më është afruar. Të është afruar? Po. Kam përshtypje që se ke shumë qef Elsa. Jo, pëta? Ok. Ajo më ndimojë më brëmë. Jo më ndimojë, më bërë me falë. Folëm, të regoj gjëra shumë interesante. Për veten e saj, me sigur. Jo, për një premio Nobel. Për qa? Qënë të dia. Për një qa? Premio Nobel. Qënë të dia. Që e kështë e marë ajo vetë? Që a fut kotë. Përse s'pa e kuptoj, premio Nobel, një qëmi Nobel. Foli për një premio Nobel, ju se ka fituar ajo. Për një skejtë. Një kuptoj. Dhe më thëmë me gjithë jemë regull, ja okej. Okay. Shumë okej. Okay. Shumë mirë. Ma sa vetë më ankuar është më? Se jam ankuar. Disa e. Thjesht të kam folu për një diçka që e thash edhe sot. Me Albanin. Besa bësha ka bësha. Që... Shumë mirë, jam bëjt qefi që jemë mirë me skuadrën. Por... Po, dita parë ishte më, ishte një muj. Ti ishte një muj... Ajsh, dita parë, dita dytë, pasaj për mori të atë pjetën. Jo, ja, jam shumë okej. Okay. Po ti e vendose këtë dëlesh nga skuadra jote? Kam disa mënet. Kam disa për i kam duke i testuar për moment. Po se kush e ka vendos që skuadra jote? Që ti e kapiteni? Ti sa për e vendos? Jo, të gjithë të mbajnë ti si kapiten. Nuk e ti. Nga skuadra jote. Nga që ti i thua me sa duke. O, fjalla ime pas ka shumë peshë. Elu, letu. Falim derit.
Fillim duhet të shafim ujra. Besoj që do urinojë sërisht. Oh. Ja, sërisht. Ta duan të flenë gjuhë. Ishtë në të qatë rasi që? Spanjole. Spanjole po francese? Spanjole. Po francese ku shishtë? Së kishtë francese. Dhira të ishin alpine. Se pasion në rrugë? Po mba, se që të mu? E ndërën me sy hapu. Zik. Qa dindi? Jo, zik. Unë bytë. Elu, lelu. Elu, lelu, le, maca, ma. E unë për ty. O Flori! E unë për ty. E unë për ty. Dalle fa. O Flori! Do si lesh mirë apo do t'i sukë? Do si lesh mirë? Skuadra ku që jeni ju? Do si lesh mirë? Flori, do si lesh mirë? E lelojen? Se lelojen? Po sigurojmë që më dalim dhe... Ikni atje, kja i, kja i. E ma ka që pata, e lelojen për këtë takë. Ti e le përë meje, i ke bërë një tre gjiro, sepse e ndjeshe shumë tensionin. Po, po, tensionin madhë. Pastaj përë në gjoja. I dhe i pak forcë vetës. E hajtë, të kthehe. Jemi shumë okej. Okay. Unë nuk ju bëjt keqë, ju nuk më bëjnë të keqë. Në regu? Okej. Okay. O, Flor! Tu do të qëndroj pra, ja! Ush, që qëndroj? Ush. Jetë të një një gjithë. Ande, ande, ande e keni vendi. Ande, ande, hetë. Shikve ke ujtër.